është loja, po arshega e din lojën gotat? Po. A na sfjegon? Se në është ta fëmijët e kuptojnë ma mirë prej teje, se sa prej meje. Janë 10 gota dhe dhe me këthy njëherë krejt mrapsht me një në dorë. Pra ne kur të këthen krejt mrapsht e merë një në tëpë me një dorë, me qa dorë, që e këtë zhejt, edhe e që të një në gotë, krejt një gotë, ka 10 gota, ka një tëpë, edhe ta në prapë me merë ka... Prapë nga një tëpë. Ka 2 tëpa. Pra disa në bushën 10 gotat, me nga 2 tëpa i këthej marë. Se mrapsht jënë të këthyme, po i këthej marë. Po ju marim në skaj të tavëlinës, lume, të marim në krahën të amë të djathë, shiga në krahën e majtë, atje krejt në fillem, e ke kuptu lujem të cishtë? Edim, a e një gati për me Janis? Po. Tash. Lume, vrapo pak, shika, vrapo një pak, ma shpejt. Ma shpejt, apo do një me fitua jo? Da, fitaj. Edhe nga një rand, randin e dytë, mos haroni. Ngutu, ngutu, ngutu. Hajde shiga, hajde lume. E mbaroj. Lume. Bravo shiga, lume. Po pse u demoralizove, e pe që lume vrapoj, nuk duhet me hek dorë ka qëpet. Edhe nëse e she që është pak ma shpejt dushme e, pak ma shumë zore dhe mund është me bu dalimin gjithmonë. Kjo është një shambull për me mësu dhe ti për vetën që mos me hek dorë, me e garu, lume shumë ma i shpejt. Bravo lume, të lume. Në Vitaland, a ke shku në jera po jo? Po. A të pëlqen Vitaland? Shumë. Kime vrapu ma shumë se këto, ajo është e sigur që kime vrapu, plus sot i kemi 4 biljeta, nga njerë i kemi 2, nga njerë 4 ti e me ma shumë fatë. Se sa disa fëmi që kanë qenë para prakisht i kanë marë 2, 4 hyrje, kemi shfrydzu vetë apo me dikën? Mund është me ndohë me shëshni, ke motër apo vla? Vlaun, e ke mundër i me shku 2 erë me vlaun, ose mund është me i thrirë 3 shokë, edhe me u knaqë krejtë së bashku në Vitaland. Me shoqërinë tënde, Vitaland, një vend i argëtimit pa fund për edhe për fëmijët, por për krejt familjen që mundën me shiju edhe këndin e pijeve, por edhe të lundrave me fëmijët e të.